Sot pala mbrojtëse propozoi një sër dokumentesh për njerëzit e mundshëm, dëshmitarët e mundshëm që kanë qenë për për palën mbrojtëse. Kishte mos pajtime se përse të thirren, si të thirren e kështu me radh. Avokatët mbrojtës e sqaruan sepse motivin sepse duhet të thirren ato se për dy raste domethënë. Është e qartë, të cilën prokuroria thotë se për Sami Lutën, do me thonë, është e qartë se i ka pas flokët e shkurta, gjë që është kontradikte me atë dëshmitarin e koduar e njësh, i cili praktikisht gënjen. E thotë se Sami Luta i ka pas flokët e gjata dhe në fund i ka pas si kaçurela, që është kundër asaj që faktikisht flokët i ka pasën Samiu. E dyta, vllau im, Fejzi Aziri, i cili ka qenë në ditën e promovimit, atë ditën e ngjarjes që ka qenë, dhe me thonë, e pranoj se vërtet ka qenë në komunë dhe si e kanë dhënë dëshmitarët, dhe me thonë, gjatë gjithë kohës mbulesën e ka pasën. Avokati insistonte se edhe gjykimin e parë, kur ka dhënë deklaratë, dhe me thonë, të gjithë dëshmitarët kanë përshkru se si ka qenë i veshur, ku ka qenë, bukfalisht gjatë tërë ditës se ka pas të përshkru me ditën se ku ka qenë, me kënë është aku dhe se nuk ka qenë, me qenë se ishte aktakuza e parë se ka qenë në vendjarje, pas taj doli se nuk ka qenë në vendjarje, po ki ka qenë organizatore, kështu me rrata, ni nuk e dim aktakuzën e fundit se për qëfar dhe të akuzohen ose a do të lirohen, ne nuk e dim, sepse vetë gjikimi gjikohet si pas ligjit të vjetër, dhe me thamë. Të asaj kohe dhe me qenë se ka vazhdu atëherë deri në përfundim e sipër vazhdon me ligjin e vjetër. Çfarë na jep të dim kjo është interesant se ne deri në ditën e fundit nuk e dim aktakuzën. A do të qëndroj aktakuza, a do të tërhiqet, a çfarë do të bëhet, nuk e dim. Dhe prandaj jemi të kufizuar në propozimin e dëshmitarve, por prokuroria e rastit paralajmëroi se ajo ka vetëm edhe një, do me thonë, 2-3 që kanë ngel, inspektor të MVR-s, edhe një tjetër, i cili e ka marrë në pyetje Haki Azirin, dhe përfundon me dëshmitarët e propozuar nga ana e prokurorisë, ngelen të përfundojnë edhe këto që palajmëroi, edhe praktikisht është dikun ka fundi rasti. Dhe me thonë, varsisht se si do të zhvillohen ngjarjet, a do të vinë. Një vërejtje e kisha se po ndodhë që thash një fenomen, inspektorët të gjithë duan që të jenë të koordinuar, dhe me thonë. A i që ka qenë në cik, do të vi si pas meje, do të vi i fundit dhe ti me ledhë të gjitha informatat se qëfar deklaratat shkanë dhonë ato, që të përputhen paka shumë dhe të jenë të koordinuar. Kjo do në të thotë se është ende punojnë ato dhe si pas meje, këto jonë të kriminalizuar, vetë policë të asaj kohë dhe që për fatë të keqe ende vazhdojnë të punojnë në për vendet kyqe. Është interesant me një fenomen që po paraqitet me zyrtarët që kanë punu në Ministrinë e Punëve të Brendshme. Çdo njerin që e thret, asnjëherë nuk vinë të gjithë, po vinë një nga një. Edhe se cili që vjen, me thonë, e thret punëtorin që ka qenë në vendjarje, thot të gjitha gjërat i din shefi im, naçalliku im. Kur e thret naçallikun, jo, thot unë kam edhe një naçallik, ai tjetri edhe një tjetër, dhe kështu shkon deri në hierarkinë më të lartë, dhe me thonë te ministri dhe te dy drejtorët, a i DSK-s dhe i BJB-s. Kur i thret ato, ato thonë jo, këto tjerët e din që kanë qenë në vend gjarje, ne jemi vetëm të njëftuar dhe kështu në rreth, dhe me thonë. Sot ishte iftuar edhe a i që ka qenë kujdestar në CIK 192, i cili duheshte të sqaroj se nga kush e ka marrë informatën dhe si e kanë lidhë veturën, dhe me thonë se ngjarja ka ndodhë me 12 mas darke, po thuaj se në fillim të 13-shit,
dhe ditën e nesër me bashkë në të 13-in, e kanë gjetë veturën dhe e kanë lidh me rastin që nuk kanë ditë as shkaqet, as motivet se përse kanë ndodhë vrasja, mirë po këtë gjë e din ato që e kanë lanë veturën, dhe me thonë e kanë lanë veturën për ta gjetë më njëherë, aty as një farë dyshimi nuk ka si pas neve, edhe si pas mbrojtjes, por tani po shkon itinerari ngjarjeve për gjëse për t'i pastru dilemat, për ne më gjë e qartë.